الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وبعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أما بعد لازم ضرور نواجدوه مدير سنتون سلسيد أبنور وتجهنين كمي برمين الرطسوي مدير سنة قلو نسانا كان بيت ديشكابا برمين إن شاء الله تتواجدوه مدير سنتون براسوي چه بريتوين أبنور تجهنين متاشت سزيار رجه nuk fiket asnjëherë, nuk përfundon asnjëherë. Ata të cilët do të mbesin atë përgjithmonë, do ta shijojnë atë dënim përgjithmonë. Në thot për akidës besimit të ahli sunnetit, i tharëve të sunnetit, është se besojnë se xhehenemi nuk shuket, nuk përfundon asnjëherë. Ai është përgjithmonë dhe ata jo besimtar që do të mbesin atë, nëse vetëm mos besimtar të mbesin atë përgjithmonë, gjithmonë do ta shijojnë atë dënim. Ka thënë Allahu subhanahu wa taala والذين كفروا لهم نار جهنم اتات سلات كان بكفر براتاش برغاديت زياري جهنمت لا يقضى عليهم فيموتوا نوك برفندان زياري چاتا تدسن ولا يخفف عنهم من عذابها اس نوك يلبوهت لتسم اتير nga dënimi do të as nuk ju lehtësohet po as nuk përfundon kadhalika najzi kull kafur na kështu është problem çdo mosbesimtar Gjithashtu thot innal mujrimina fi adhabi jahannam khalidun vërtet kriminalet do të janë në vuajtje të xhehenemit përgjithmonë la yufattaru anhum atyre nuk ju lehtësohet dënimi wahum fihi mublisun dhe atë do të qëndrojnë dëshpëruar thot Ahmed ibn Abi al-Hawari sami'tu wa kam dëgju Ishaq ibn Ibrahim duke thënë minberin e Damaskut la yati ala sahibil jannati sa'a illa wa huwa yazdadu dhi'fan min an-na'im se nuk i kalën asë një qast banorëve të gjennetet vetëm se ju shtohen dhuntit dhe të mirat të gjennetet gjdo qast që kalën atyri ju shtohet edhe më tepër që e kanë pas lemje kun jarifo në në tëtë ju vinë dhuntit të mira tjirat të cilat nuk i kanë joftë më herët seher që shtkon koha në gjennet ju shtohen të mirat të cilat nuk i ka pas më herët wala ti ala sahibin nari saa dhe nuk i kalën një qast jo besimtarit në zjarë wa huwa mustankirun li naw'in min al'adhab vetem se i vjen dënim i ri te cilin nuk e kanë njohur maharat lem yakun ya'rifu nuk e kanë njohur maharat don thot i shtohet dënim pas dënimi i vijnë dënime të reja te cilat nuk i ka përjetuar maharat kështu është dënimi i tyre thot Allahu në Kur'an fa dhuqu falan nazidukum illa 'adhaba shijon dënimin dhe nuk ju shtohet tjetërsan përveç se dënimit don thot i vijnë vazhdimisht dënime të reja ndërsa besimtarit në xhennet vazhdimisht i vijnë të mira të tjera te cilat nuk i kanë njohur maharat Pastaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam na flet për banorët e xhehenimit, të cilët do të mbesin në xhehenem për madhësinë e tyre, se çish i ka përshkruajtur vetë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, i cili nuk flet nga hamendja, ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, "Inna ghalza al-jild al-kafir 42 dhira'an bi dhira' al-jabbar." Se trashësia e lëkurës mos besimtarit në xhehenem është 72 kut. Dhe nuk është me kutat e njëriut për me kutat e Allahut subhanahu wa ta'ala me majtjen e Allahut azza wa jall 72 kut ndërsa në këthot për nga mberi wa inna dhirsahu ndërsa dhëmbali i mëzbesimtarit në gjahnem mitle uhud është sikur se kodra e uhudit wa inna majlisahu min gjahnem ma bejna Mekka wal Medina ndërsa vendin ku ulet në gjëzjarë në gjahnemit vendi i tijast sakër mes Mekkes edhe Medinas sa është, ajo ka afër 500 km, ndër të tëtë një qafir zënë në vend, gjehennem afër 500 km, vendi ku ullët. Kështo, Allah Azzevgjeli ka pregadit për ta. Tëtë e Buhurera, trasmeton nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ma bejnë men kebejl kafir, mesirat e thelathet e jamil Iraki bis seria, mes dy shpatullat qafirit, gjërësia e shpatullat ati në gjehennem është, sa me ecë 3 dit një njëri me shpejtësi. Me shpejtësi, sa hec, njëriju, në të të me hipën deve dhe me shpejtësi 3 ditë pandal me hejtë sa është aq e ka vetëm se mes dy shpatlave qafirit me hejtën
Ndërsa në transmitimin e muslimit nga Abu Huraira po ashtu radiallahu an thot ka thon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhirsul kafiri au nabul kafiri mithla uhud wa ghardul jilzi masira 3 ayam. Nën thot pejgamberi se dhëmballi i mosbesimtarit në xhehenem është sa kodra e Uhudit, ndërsa trashësia e lëkurës tij është sa me ecë 3 ditë. Gjithashtu ka një hadith, po ashtu e Buhurerës, radiallahu anhu, transmeton Tirmidhiu, nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thot, dhirsul kafiri mithlu Uhud, se dhëmballi i kafirit është sikur kodra e Uhudit, wa fakhdhuhu mithlu al-bayda, ndërsa kopsha e tij sikur një kodër tjetër al-bayda, wa maq'aduhu min an-nari kama bayna Qadidin wa Makkah, ndërsa vendi ku është në xhehenem ku ulet nta është sikur mes një vendit Qadid dhe Mekës, domethënë sikur Mekë dhe Medina, wa kathafatu juldihi 42 dhira'an bi dhira' al-jabbari, ndërsa trashësia e lëkurës tij është 72 kut me kutat e Allahut subhanahu wa ta'ala. Pastaj thot Hafidh al-Mundhiriu rahimahullah se ka ardhë në hadithe në transmitimet nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se si rritet qafiri në zjarë, që ashtu ka transmitime se edhe prej umetit pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka me ardhë njerës, kanë me hinë gjehnem dhe Allah azza jalla ka me dënu me dënimin e tyra, edhe pse nuk mbesin për gjithmonë, mirë po ka me dënu një dënim të ngjashëm. Ka në hadithin e pejgamberi sallallahu alaihi wasallam inna min ummati man yadkhulu al-jannata bi shafa'atihi akthar min madar. Ka ka thonë prej umetit tem njerëz të cilët me ndërmjetësimin e ti do të hi njerëz në xhennet, ai do të jetë që do të ndërmjetëson për ta më tepër se sa një fis madar. Në do të numër i madh. Wa inna min ummati man yu'zamu lin-nari hatta yakuna ahadu zawayah. Mi po ka prej umetit tem njerëz të cilët do të hinë në xhehenem dhe do të rritet në xhehenem derisa do ta zën një çosh xhehenimit. Derisa do ta zën një çosh xhehenimit. Pastaj na flet Allahu azza wa jalla në Kur'an se sehert ju djegët një rikur ju ndrohet me tjetërn. Dhe thonë djetartë në urtësin e kësaj, që Allahu Azza wa Jalla jatrash likurën një riot në ditën e kiametit gjehenim liot, është se në likur janë dhimbëtat. Dhe pasi gjehenimi, zari gjehenimit është 69 herë më i forë se zari i kësaj bota, duhet me pas lëkurë shumë më të fortë se lëkura e kësaj bote. Andaj Allah Azza wa Jalla ja ka trash, ja ka bosa me ecë 3 ditë ose 72 kutë. Me kutat e Allahut subhanahu wa taala që më shëju dënimin më shumë nga se lëkura është ajo e cila i ndjen dhimbjet. Ka thon Allah azza wa jall innal ladhina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara. Ata të cilët bën kufër në ajetet e tona, ne do t'i shtim ata në zjarr. Kullama nadijat juluduhum badalnahum juludan ghayraha. Sahar që të djegët atyra lëkurat, ne ja ndrojmë me lëkura tjera. Li yadhuku al'adab, për ta shëju dënimin. Që fletëse, dhimbet janë lëkur, andaj Allah Azza wa Jalla janë ndron lëkurat. Inna Allah kana azizan hakima, vërtejt Allah Azza wa Jalla është i fuqishëm dhe ai është më i urtim. Po ashtu na fletë Allah Azza wa Jalla se përveç ati dënimit që do të ndjenë, dënimin fizik ata, kanë edhe dënim shpirtëror ose moral. Për dënimit që ata e përjetojnë është se nuk kanë miqësi me njëri tjetrin. Në të qafirat që ka hinë gjehenem apo mëzbesimtarë që hinë gjëhënëm, nuk kanë miqësi me dasht njëni tjetërin. Për kundrazet, gjithë e shajnë njëni tjetërin. Ka thonë Allah, kulle ma dëkhalet ummetun, le'anet uhtëha. Saher që të hinë një grupë prej mëzbesimtarëve, e malkon grupën tjetër mëzbesimtarëve. Dhe të cka kur farë dashninje me styrën. Gjithashtu prej dënimit shpirtrora për moral që e kanë ata, është se ju mundësot me dëgju e fjalimin e iblisit i cilë kanë shkak për miqësinë gjëhënëm. Edha ai distancohet prej tyre në ditën e kiametit. Ka thënë Allah Azza wa Jall, "Wa qala ash-shaytanu lama qudhiya al-amru", kur xhikohen në ditën e kiametit ndahen njerëzit për xhennet dhe kush për xhehenam. Çohet iblisi dhe banorëve të xhehenimit janë bërë atyre një fjalim dhe thot, "Inna Allaha wa'adakum wa'd al-haqqi." Allahu ju ka pas premtu ju e premtim të vërtetë. "Wa'adtukum fa akhlaftukum." Ndërsa on ju kum pas premtu, po çe ja kum thi premtimin që pas dhan. Wama kana li aleikum min sultan. Mir po un nuk kam pas fuqi juve me ju nxirr nga rruga e drejtë. Un s'kam pas pushtet. Me ju nxirr juve nga rruga e drejtë. Illa an da'utukum. Po puna ime, misioni jam kon, me ju thirr juve ndalet. Fastajabtum li, ai ju nuk keni përgjigj. Me dhun nuk ju kam shtigur me bë mëkatet. Fala talumuni wa lumu anfusakum. Mos un fajsoni tash ti mua, po fajsoni veten e juaj. Ma ana bi musrikhikum wa ma antum bi musrikhia. Ju nuk keni mundësi me ndihmu as unë ju. Inni kafartu bima ashraktumuni min qablu inna adh-dhalimina lahum adhabun alim. Edhe unë tash
e mohoj bëj kufër në atë shirkun që ma këti bojë mu. Në thotë, bëzbesimtarëve, shejtani ta që ja mohon kufrin që e kanë bëha ta. Thotë, une nuk jam qafirë si kurse jo. Une nuk e bëj atë shirkun që ka e bëni jo. Une mohoj krejt atë shirkun dhe kufrin që e keni bojë jo, nga se Allah Azze Vëgjel është i vetëm. Dhe vërtejt, thotë, zulumqartë kanë dënim të dhemshëm. Gjithashtu për dënim në këtë mënyrë Allahu Azza wa Jalla ja bën edhe melekët dhe u flasin banorëve të xhehenimit dhe i përkujtojnë se Allahu Subhanahu wa Taala ju ka pasur ju dërguar, mirë po ju nuk ju keni pasur përgjigje thirrjes. Do të thonë ja kujtu atyre dhimbjet, ato dhimbje janë pse ne s'u kemi përgjigje. Andaj Allahu Azza wa Jalla thotë takadu tamayyizu min al-ghayzi. Të xhehenimi gati se don mucoptum nga hidhrimi. Kullama ulqiya fiha fawjun sa'alahum khazanatuha alam ya'tikum nadhir. Sa'at hudhat ni grumbull pa në xhehenam, melekët i pyesin, a nuk ju ka pasur ju thirrës? Jese nuk dihet thirrsi ju ka ardhur. Për ata edhe gjuhën xhehenam se Allahu Azza wa Jalla nuk ju bën pa drejtësi dhe melekët e dinë atë se Allahu nuk ju bën pa drejtësi, mi po doin mja kujtu atyre fajin e tyre sa ata nuk ju kanë përgjigjë thirrjes, cela ju ka ardhur në këtë botë. A nuk ju ka pasur ju thirrje? Qalu bala qad ja'ana nadhirun fakadhabna. Po neve na ka pasur thirrsa, mi po ne kena përgënjeshtru. Wa kulna ma nazzallahu min shay, dhe kena pasur se Allahu nuk ka zbritur asgjë nga qielli. In antum illa fi dhalalin kabir, dhe ju kemi pasur njerëzve se joni vetëm një humbje të madhe. Çka keni që thuni se Allahu ka zbrit diçka prej qiellit? Pastaj Allahu subhanahu wa taala përveç dënimit që përjetojnë banorët e xhehenimit në zjarr, ja mundson besimtarëve të xhennetit, besimtarëve me utall me ta. Me utall me ta si kundër përgjigje veprës tyre që kanë vepruar tan këtë botë. Pasi ata tallen sot me musliman, Allahu azza wa jalla do t'ia kthen këta një ditë më të vështirë kur ata do të janë, kur s'ka mundësi kush më undihmu atyra, e do tallen besimtarët me ta. Thot Allahu innal ladhina ajramu kanu min alladhina amanu yadhhakun. Ata të cilët bënën krimin këtë botë, e që dolën prej dinës se krimi më i madh është shirku dhe kufri, kanu min alladhina amanu yadhhakun. Këtë botë u tallëshin dhe çeshnin me besimtarët, me ata të cilët kishin besuar. Wa idha marru bihim yataghamazun. Kur kalonin besimtarët për rreth tyre, ata i përçeshin dhe e bënin njëri tjetrit me sy. Wa idha qalabu ila alihim qalabu fakihin. Dhe kur u kthenin te familjet e tyre pastaj, u kthehnin të të knaqët me lavdata se kemi e talë me besimtarët në rrugë. Wa idha ra'awhum qalu inna ha'ula ila dallun. Edhe kur ishenin besimtarët rrugës, ju thonin, këta e njerës të selet e kanë humë rrugën, këta së marrin vesh këtë dunjaja asë gjam. Wa ma ursilu alejhim hafidhin. Tëtë Allah azze zërën, dërsa onë mës besimtarët, nuk i kam quen këtë botë për mi shikub kush ka veprën. Nuk i kam quen e kujdestartë musliman me ata. Faljoum alladhina amanu min al-kuffari yadhhakun, esish problem fat Allahu, esot në këtë botë ditën e gjykimit besimtarët do të jenë ata të cilët do të tallen, do të çeshin me ta. Alal araiki yanzurun, do të ulen muslimanët besimtarët në xhennetin, kolltuçet e xhennetit, edhe i shikojnë banorët e xhehenimit, edhe ju thojnë: "Hal thuwiba al-kuffaru ma kanu yaf'alun?" Au shpërblin mos besimtarët me atë çka veprojnë në botën e kaluam. Thot Kurtubiu, komentatori i Kur'anit, ju kalu li ahli nari wa hum fi nari ukhruju. Allahu azza wa jall ja mundson mutal besimtarët me ta, e mënyra është thotë se ju thuhet banorëve të xhehenimit, dilni prej zjarrit. Fa futihat lahum abwabu nari, ju çelën dyrët e zjarrit dhe ju thu dilni. Fa idha ra'uha qad futihat aqbalu ilayha yuridun al-khuruj. Do kujt shohin dyrët e xhehenimit se janë çelën, nisen për ka dyrët e xhehenimit që dalin prej xhehenimit. Wal mu'minun yanzurun ilayhim ala al-ara'ik, ndërsa besimtarët prej lart, prej kolltuçeve të xhennetit, i shikojnë se çfarë po ndodh në xhehenem me ta. Fa idha intahu ila abwabi ughliqat dunahum, e kur fillojnë ata afrohen te dyrët e xhehenemit për medal, ju mbyllen dyrët aty na. Në do të ketë mënyrë tallen me ta. Fa yadhhakul mu'minhum wal mu'minun, dhe fillojnë besimtarët me kesh me banorët e xhehenemit, edhe thojnë: "Hal thubbi bil kufar ma kanu yaf'alun?" A janë tush përblitash banorët e xhehenemit? A kanë marrë atë që meritonin për veprat e tyre që i kanë vepruar në botën e kaluar? Pastaj dënimi më i madh që dhe t'ju bëhet atyre është ridhrimi Allahut me ta dhe pengesa atyre që mos ta shohin Allahun azza xal. Siç është shpërblimi më i madh që do t'i jepet besimtarëve ditën e Kiametit është se do t'ju mundsohet me pa Allahun azza xal. Kjo është shpërblimi më i madh dhe kënaqësia që do të bjen krahasia Allahut mbi besimtarët e xhennetit, banorët e xhennetit, kjo është shpërblimi më i madh se sa vetë xhenneti dhe çka ka përgatitur Allahu në xhennet. Gjithashtu dënimi i besimtarëve është kimi më i madh se sa xhenemi është që hidhrimi i Allahut është mbi ta, edhe nuk ju mundsohet ta shohin Allahun azza xal. Thot Allahu kalla
belerana ala kulubihim ma kanu yaksibun. Kurse se ata mbi zemrat e tyre i kanë mbulu mëkatet e tyre që i vepronin. Kella innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kurse se atyre nuk ju mundsohen që ta shohin Zotin e tyre. Nuk ju mundsohet atyre do të pengohen, nuk mund me pa Allahun azza wa jalla. Nga se qysh janë pengu zemrat e tyra, ose që kanë pengu ata zemrat e tyre në këtë bot, nga rruga Allahot Azazel, si që problem për këta Allah Azazel ja ban, që ata mës me pas mundësi me pa Allahon Azazel. Ndërsa për besimtart, thot Allah Azazel, lilladhina ahsanu l-husna wa ziyada. Ata të cilët kanë pas ihsan këtë bot, e ihsan të në thot që i ka shpjegu për nga mbejri sallallahu alaihi wasallam, an ta abud Allah ka anna katara. Ta adhurash Allahon si kur ti për esha. Fa in lam takun tarahu fa innahu yarak. Edhe nëse ti nuk e sheh, Allahu azza wajal sheh. Do të ata njerëz të cilët e kanë adhuru Allahun azza wajal në këtë botë, duke ditë ata se këta nuk e shohin Allahun, nuk e shohim Allahun kur e bëjmë ibadet, mi po jemi të bindur se Allahu na sheh neve, edhe adhurojmë në këtë botë dhe besojmë në këtë gajb, në këtë dituri të shah që Allahu azza wajal e ka ndal tek ai. Dhe ne ka shpjeguar neve me Kur'an, duke besuar këta dhe duke adhuru Allahun azza wajal, Allahu thotë kush e bën këtë, do t'i japim shpërblim të mirë. Jo vetëm kaq, u zjadë, edhe më tepër se shpërblimi i mirë. Wala yarhaqu wujuhahum qatarun wala dhilla, edhe nuk i mbulon fytyrat e tyre pluhurizi as në çmim. Kan thon ulemat se Allah azza wajel po thot ata që kanë besuar dhe kanë vepruar vepra të mira, do t'i japim atij se shpërblim të mirën edhe më shumë se e mira. Kan thon kjo e mira që ka përmend Allahu në Kur'an se do t'i shpërblim me të mirë ka për qëllim xhenetin. Kjo është problemi i parë. Ndërsa ajo do t'i japim më shumë se e mira, kanë thënë do t'ju mundsohet që me pa Allahun azza wajal, kjo është më e madhe se xhenneti, ju mundsohet me pa Allahun subhanahu wa taala. Pastaj na flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam se edhe pse ka prej besimtarëve të cilët hinë në xhenem dhe rrin një kohë në xhenem për mëkatet e tyre që i kanë vepruar, Allahu azza wajal ja bën natyrën një dallim nga mosbesimtarët çish to kanë në xhenem. Ajo është ata besimtarë të cilët e kanë adhuruar Allahun azza wajal në këtë botë, edhe nëse hinë në xhehenem për mëkatet e tyre, Allahu nuk e lejon zjarrit, ja ban haram, mi ngron, mi hangër gjymtyrët me të cilët e kanë bërë sejdë Allahut azza wajal. Thot pejgamberi ta'kulun nar ibn adam illa athara as-sujud. Thot pejgamberi zjarri e ha birin e Ademit në ditën e Kiametit përveç vendet me të cilat i ka bërë sejdë Allahut, gjurmët e sejdës. Haram Allahu azza wajal ala an-nar. Ja ka bërë haram zjarrit me ngron vendet e sejdës. Pastaj dënimi i tyre na flet Allah azza wajal se pasi të hinë xhenem banorët e xhenemit fillojnë me mallku njëri tjetrin. Ka thon kullama dakhalat ummatun la'anat ukhtaha. Secili e shef tjetrin se është shkak që e ka prunë xhenem. Asnjëri thot un jam shkak që kam hinë xhenem. Po thot ky filani u kon apo këta janë kanë sebeb shkak që un mund kan prunë xhenem. Ashtu që secili e mallkon tjetrin. Ka thonë kullë ma dëkhalet ummetun lanet uhtëha, sërë që të heni grup, e ban lanet grupin tjetër, shok të tyra. Hatta idhe dara ku fiha gjemiën, deri sa të mbledhen kejtë së bashku në gjehenem, kalit ukhrahum li ulahum rabbena, thot njona pal, o zati jon, ha ula e dhalluna fa atihim adhabin dhifë minë narë, që kja pala tjetën janë sebeb që na kanë pruneve në gjehenem, jepja dënimin dyfisht, qala li kulli dhifun walakin la ta'lamun. Allahu thot ju të dy palët e keni dënimin dyfisht, mi po nuk jeni tu e ditë. Wa qalet ulahum li ukhrahum fama kana lakum alayna min fadlin. Aja tjetra palë thot po na nuk kemi pas pushtet mbi ju, na nuk kemi shtitur me dhunë mi bakatet për të marrë në xhenem. Fa dhuku al'adhab bima kuntum taksibun. Po shijoni tash dënimin për veprat e juaj që keni vepruar. Pasaj flet Allahu azza wa jall dhe në të regon se qka shkaku që njerëzit kanë hinë gjahnem. Letë se shkaku i largimit prej librit Allahut subhanu wa ta'ala dhe shkaku i pasimit prisat komandantat njerëzit gjenë shka i ka prun gjahnem. Nga se që shleta jeti shumë të në rasteve prisat e njerëzve nuk janë ata cilët e pasojnë Kur'anin dhe sunetin. E kur njerëzit i morin prisat jo musliman dhe i ndjekin ata dhe ata nuk ndjekin rrugën e Allahut, kjo i ban me shku në xhehenem. Nga se kanë shku pas tyre, ata shkojnë në xhehenem, edhe këta tjerë që dhe i kanë pasue shkojnë bashkë me ta në xhehenem. Dhe thojnë ditën e kiametit, wa kalu rabbena inna ata'na sadatana. Thojnë o zotë jo, na kur i mi kanë dunja i kemi pas respektu e zotëritë tonë.
dhe më thënë prisat e ton, vë ku bëra e na dhe të mdhejnë të ton, fa adhallun as sebil, ata në nëzirën e dhe nga rruga e drejt. Rabbena atihim dhifejni min el adhab, o zët epja dënimin dyfisht atyra, walla anhum la'nen kebira, edhe i mëllalkoj ata me një mallkim të madhë. Në thot, fletë Allah Azogjel se shkaku kryesor që i kanë hija ta në gjahenem është se i kanë pasu e prisat e tyra jo musliman të cilët nuk e kanë joftë Allahun subhanahu wa ta'ala. Andaj nuk është gjithmonë respektin dhe i prisave që të qënë gjahenet. Ndë njëherë respektin dhe i prisave aja është kur janë prisat jo besimta qënë gjahenem në udhubillah. Thotë Allah Azogjel, pasaj në fletë Allah Azogjel se qishë është puna e muslimanve. Ka thonë, innel muttëkine fi gjennatin wa ujun. Dhe gjatë, është besimtarët në gjennet nuk janë e njëta, nuk ndodhë me besimtarët e njëta, ata nuk e malkojnë njën i tjetrin. Ka thonë, innel muttëkine fi gjennatin wa ujun. Ata të cilët kanë pas frikë Allahun janë gjenneta dhe cilët ka burime. U dhulluha bi selamin aminin. I thutë atyre hini, të shpëtum dhe të sigurt në vend të mirë. U në za'na ma fi sudurihim min gillin ikhwanen ala sururin mutekabilin. Dhe na ja kemi hek nga zemrat e tyre, thëtë Allah Azazel, ja kemi hek atë urrejten. Nuk ka urrejten zemrat e tyre. Edhe ulen në krevete dhe në koltuqe, balë për balë i shohin njën i tjetërin dhe janë vlazrum, vlazni me zvete. La emësuhum fiha nasabun, ata nuk i prek ndë një lodhje, wama hum minha bi mukhrejin, asë do të nëzirën ndë njëher për gjennetet. E kunder të asaj që ka ndodhë me banor të gjennetet, të cilët e malkoj njën i tjetërin, Allah zë zërflet se banor të gjennetet, janë dashuruan njën i tjetërin, e dojnë njën i tjetërin, dhe jetojnë vlaznum, e nuk e shajnë njën i tjetërin. Pastaj vazhdon Allah azza wa jalla flet për skenat e tyra dhe na flet për atë nënçmimin e tyre dhe mallkimin e banorëve të zjarrit. Thot wa idh yatahajjun fi an-nari fa yaqulu ad-du'afa'u lil-ladina istakbaru. Dhe ku të zihen në xhehenam dhe të polemizojnë në xhehenam, ata të doptit ju thojnë atyre që kanë qenë prisa dhe mendjemvaj, inna kunna lakum tab'a. Ne ju me ju kemi paspasuar në botën e kaluam. Fa hal antum mughnuna 'anna naseeban min an-nar? A ka mundësi tashti më nëjë largu neve një pjesë të zjarëmit, një pjesë të vujtjes, dënimit. Nëse ju e ju kemi pas dashtë në dunjanë, dhe ju kemi pas pasu, kemi ecë pas ju, ja kemi dëgju fjallën dhe ju kemi respektu, atë që ne e keni thanë, ne e kemi vepru. A ka mundësi që tashti ju me në ndihmuën këtë botë dhe më nëjë largu një pjesë në gjëhenimit, apo të vujtjeve? Kale lëdhine së të këbaru, inna kullun fiha. Ata thojnë, po na ketimi që të në zjarëm bashkë, që ishme ju ndihmu? Inna Allaha kad hake me bejnë l'ibad. Allahu kad gjiku tash mes neve dhe ka shtitë të dipalve në gjëhenem, që ishme ju ndihmuna? Wa kale lëdhine fin nari li khazanati gjëhenem e du'u rabbekom. E pastaj banor të gjëhenem të shojnë sa ta s'kan musimi ju ndihmu, thojnë të shikojnë më njërë tjetër. Kthehen të rojët e gjëhenemit dhe i thojnë atyra, a nuk për lutën e Zotin e ju, lutën e Zotin e ju, letna e letën pak këtë dënim. Anna le ju khaffif anna jomin min al-adhab, një dit dënimit letna e letën. Kalu, a olem të ku të tikum rusulukum, edhe të thënë, a nuk ju kanë pasardh ju kërin i kanë në botën e kalum, a nuk ju kanë pasardh thirësat. Bil bejjenati më argumentet qarta, kalu bela, thënë po, qështë anë kanë pasardh, kalu fed'u wa ma du'a'u al-kafirin illa fi dhalal. Atar thot lutuni Allahut mi pod lutja atyra është e kot e cila nuk është e pranuar. Po ashtu na flet Allahu azza wa jall për krahasimin apo pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mes banorëve të xhennetit dhe banorëve të xhehenimit. Ajete dhe hadithe që flasin këta na bojnë mendija të çfarë është dallimi mes tyra dhe krahasimi mes atyra. Thot Abu Sa'id al-Khudri nga pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot inna Allah azza wa jall yaqulu li ahli al-jannati ahli al-jannati. Sa Allah azza wa jall ditën e kiametit në xhennet banorëve të xhennetit ju thot: O ju banorët e xhennetit, fequluna bika rabbana wa sa'dayk. Thoin të përgjigjemi Zoti ën, wal khairu fi yadayk, dhe gjitha të mirat janë dorën tona. Fequlu hal raditum. Allahu i pyet, a jeni të kënaqur? Pasi ju kumshtin xhennetin dhe ja kum dhon këto të mira, a jeni ju të kënaqur? Fequluna wama lana la narda ya rabbana. Thoin Zot, po çka kanë që mos më kënaq kur ti këtë na ke dhon? Wa qad ataitana ma lam tu'ti ahada min khalqik. Kur ti na ke dhon neve çka nuk i ke dhon askujt nga krijesat e tua. Fequlu ala u'tikum afdala min dhalik. Tat adanit ju hap më shumë sa ajo çka ju kum dhon. Fequlu wa ayu shay'in afdalu min dhalik. Thoin Zot, a ka diçka më mirë se këtë çka na ke dhon xhenetin? Fequlu hilu aleikum ridwani fala ushitu aleikum ba'dahu abada. Tat Allah azza jall tashti e bëj halal, a lejoj knasia ime me kombi ju, edhe nuk hidhrona asnjëherë me ju.
Në dhëtë kjo është më e madhe se sa gjennetit së një ka thonë Allahu subhanu wa ta'ala. Ndësa shka ju thutë banorëve gjehnemit? Banorëve gjehnemit i thutë, ikhsëu fiha, wala të kellimun, heshni edhe mos folni. Ju mbyllën gojat dhe nuk ju jipët e drejta e të folurit në gjehnem. Nëse në trasmetim tjetër, ka thonë për nga mbejri sallallahu alaihi sallam, i dha dëkhala ahlu lë gjennet il gjenna, kur të him banor të gjennetit në gjennet, jekullu Allahu ta'ala, të ridune shejën e zidukum, ka thonë, i thotë Allahu, apo dëni diçka tjetër të jashtoj nga kjo që ka e keni, të jekullune alem të bejjidhu gjuhena, të në zëtë, po tja nuk në kezë barë të tyrat neve, alem të dhkilu në lë gjennë vë të në gjina minë nar, a nuk në kështin gjennet në në ka kështu nga zjarri, qka ka më shumë se kjo, fe ju këshifu lë hijab, Fema utu shejën habbu i lejmi në nëdhri ila rabbihim. Thot, për nga mbejri sallallari sallam, edhe largohet perdja, edhe eshojnë Allahun, edhe nuk jështë dhanë diçka më edashur atyre se sa shikimi në Zotin e tyne. Thot, Allah, u gjuhu jau me idhin nadhira, a dit dhët këtë ftyrat shëndritura, ila rabbiha nadhira, dhe dhët shikojnë Zotin e tyra. Ndërsa këthirat e kundërta. Nuk ju jipet. Kjo është banorëve xhennetit ju jipet, e banorëve xhehenimit nuk ju jipet. Qala Allahu kalla innahum an rabbihim yawma idhin lamahjubun. Kurse se ata do të jenë penguar nga Zoti i tyre dhe nuk ju jipet e drejta të shikojnë Allahun subhanahu wa taala. Qet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, inna fil jannati la khayma min lu'lu'atin mujawwafa tuluha fi as-sama'i 60 mayla lil mu'mini fiha ahlun. Qet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, se besimtari në xhennet e ka atë qadrën në të cilën rrinë dhe është prej gurëve të gjennetit, margaritarëve të gjennetit, është e gjatë 60 mila për besimtarin. Në të ka familin e ti dhe gratë e ti, jetufu alejhimul mu'min felajera ba'duhum ba'da. Ecë besimtarin atë dhomat asaj qadrës cila ju ka dhanën dhe nuk e shohin një një tjetën. Dhe në thotë një në ketë ndamë në për dhomat e tyra. Ndërsa mës besimtarit ju ipet, luginat e gjennemit, atë është lugina lëgaj sekari dhe burgu se ne kemi përmejnë dersën e kalum që e ka qujtë për nga mberi bulus, gjithashtu ju ipet lugina wejlit, dhe më thënë ketë janë lugina dhe vendet banimet në gjehenem që ka janë pregadit për mëzbesimtar. Pastaj në fletë për nga mberi sallallahu alaihi sallam, si që ka përmejnë dhe Allahu azza wa jall, se besimtarve ju ipet në ngra hyrit e gjennetit me të cilat e kalojnë jetën e përhershme në gjennet, ndërsa kafirave nuk ju ipet, që ka arë në hadithe përvesa, gjarpni, akrepa dhe malkim njëni tjetërit dhe shok të këqe. Tëtë Allahu, innel muttëkine fi gjennetin muajun, u dhuluha bi selamin aminin. Ata të selet kanë frikë Allahun, dhe të janë gjennete të selet ka burima, u dhuluha i thut, hëni në ta, të sigurt, në tëtë nuk i vjen asë një e keqe. Ndërsa qafirave shkaj thuhët, hadha fawjun muktahimun ma'akum, la marhaban bihim, innehum salun nari. Ju thuhët banorve gjehnemit, që po ja vime dhe një grup tjetër shokve t'juj, po ishtim bashkë me ju në gjehenem. Edhe ata shkaj thuhën, nuk jeni të mirë sa ardhur këto. Në dhe mas kofshit të mirë sa ardhur në këtë vend. Në dhe nuk ju thuhët, sigur ju thuhët banorëve gjennetit, ku dukuluha bi selamin, hëni me pacët dhe të sigurët në gjennet, këtë ju thuhët, maskeni mirëse ardhin këtë ven, inë hum salun narë, nga se ju jeni landjek se për zjarën. Pasë e në fletë Allah, wa në za'na ma fi sudurihim min ghillin, javheka ato rejtën që ka e kam njerëzit në zemrat e tyra, javhek banorëve gjennetit, dhe i ban vlazni, dhe shikoj një një tjetën ulen kultuqe, dhe shikoj një një tjetërin për balë, dërsa kafirat kondërtan, kullama dëkhalet ummetun lanet uktaha, sërë që të hinë një në palë e malkan tjetërin. Thotë Allah azhe, pastaj për besimtar, innel muttëkine fi me kamin emin, vërtejt besimtart apo të dëvaqmit kanë me qenë me një vend të qetë, fi gjennatin më ujun, jelbesune min sundusin vë stëbrakin më të kabilin, do të janë gjennete në cilat ka burima, dhe veshin robat mëndafshit dhe nga kadivja, dhe shikojnë janë përbal njën i tjetërit. Ndërsa për kafirat, thotë Allahu, hadani khasmani khtasemu fi rabbihim. Këto janë dy grupe që kanë luftu me zvete, do të grupe besimtar dhe grupe jo besimtara. Falledhine këfëru kutti atlehum thijabun min narin, ata cilët kanë bëkufër, atyre janë prej robe prej zjarë. Besimtarve ju ipët në gjennet robat mëndafshit edhe të kadifes, ndërsa mos besimtarve ju ipët në gjennem robat zjarët.
ju sabbu min thoki ruusihim ulhamim, dhe mbi kokat e tyre o derdhët uj i vluar, ju sharu bihima fi butunihim ul gjulud, ju shkrihet atyre qka e kanë barqet e tyre edhe lëkurat ju shkrihen, welehum me kam ju min hadid, dhe për ten prega ditën kam gjikt hekurit, kullema aradu një khrugju minha min ghammin uidu fiha, vëdhuku adab el harik, seher që të dëshirojnë medal, kthejhen me fuqin në ta që të shirojnë dhimjet e zjarët. Thot Allah azze që pasaj për besimtart, ju daone fiha bi kulli fakihatin aminin, ju bijet atyre gjdo pëjnë të cilën e dëshirojnë, qëfat dëshirojnë me ngrani u jipet atyra. Pashtë thot, jetufu alejhim wildanun mukhalledun, për ratë tyre vinë shërbetor, djenë mosha, tri i shërbejnë, bi akwabin, me gastara, wa abarik edhe ibrika, wa kësin min me'in, dhe me gotat mbushura, prej verës, apo alkoholit, la ju saddauna anha, wa la ju nzifun. Nuk kanë dhimbje të kokës nëse e pinë, do të thotë nuk është alkali i kësaj bote, wala yunzifun, as nuk dehen, wa fakihatin mimma yatakhayyarun, dhe ju ipet atyre me zgjedh çfarë dojnë nga pemën, nga frytet e pemëve, wa lahmi tayrin mimma yashtahun, dhe ju ipet atyre prej mishit shpezëve të ndryshme, çka ata dëshirojnë. Ndërsa kafirava ju thuhet, innakum ayyuhad dalun almukaththibun, o ju gënjeshtar, që dhe keni humë rrugën, la akilune min shëgjerin min zekum, do të hanin nga pëmja zekumit, fe mali une min helbutun, do të imbusht një barqët e juje me këtë pëmë, fe sharibune alehi min elhamim, dhe do të penin nga uj val, fe sharibune shur belhimi, dhe do të penin sikur se devja e eqma, hadha nuzlum jo me din, kja është vendi i mikpritës që ju bëhët ju, në gjëhenem. Nërsa Allah u fletë pasaj për besimtar, la yadhuquna fiha al-mauta illa al-mauta al-ula wa qahum adhab al-jahim, se besimtarët nuk e shijojnë vetëm se një vdekje, vetëm vdekjen e parë ata shijojnë dhe Allahu i shpëton nga xhehenemi. Ndërsa kafirat, that Allahu se yadhakkaru man yakhsha, këtë që Allahu e ka dërguar pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, ata përkujtohen, wa tajannabu al-ashqa, dhe i këtij librit Allahu taj më i keqi, alladhi yasla an-nar al-kubra, që do të shjen zjarën më të madhë, thumë me la e mutu fiha wa la jahja, e që nuk do të vdes në gjahenem, po asë nuk do të jetan. Nëse e jetë mi thonë, është kur knaqët, në të nuk ka knaqësi për ta, e mu për besimtar, ka thonë Allah azze gjen, se ata vdesi njëherë, pas taj kur të jetojnë, kanë mjetue dhe nuk ka vdekje për ta, mi po e jetë, për shka knaqësive që e kanë, për ata është jetë, mi po për mes besimtar, nuk ka jetë, mi po asë ka vdekje, ka vetëm se dënim. Pasaj thot Allah azza jall për besimtarët, innal abrara lafi na'im ala al-ara'ik yanzurun, se besimtarët do të jenë në vende të mira në dhuntit të Allahut në xhennet, do të jenë në kolluçe dhe shikojnë, wujuhu yawma idhan nadira, gjithashtu do të kenë fytyrat e shëndetshme dhe Zotin e tyre do ta shikojnë, ndërsa kafirat wujuhu yawma idhan basira, do të kenë fytyra të vrazhda, të dhunnu an yuf'ala biha faqira, presin të kthehet korrizi me dënimet që i është përgatitur atyra. Pashtë të të kella, innehum an rabbihim jo me idhin le mahgjubun, dhe nuk ju ipe të drejta që ta shohin Allahun Azza wa Jall. Pasaj flet Allahu për besimtar, ta arifu fi vujuhim në dhratën naim, të mira të Allahut i shef në ftyrën e tyre, ku ti shohin banorët e gjendetit, shenjat në ftyrën e tyre shihen. Nërsa për kafirat të të telfehu vujuha u mënnaru wa hum fiha kalihun, ftyrat e tyra i shëmtan zjarri i gjahnemet. Pasaj flet Allahu Azza wa Jall, ju skone min rahikin me khtum, besimtarve ju ipet me pi prej enve të mbyllura, khitamu hu misk, përfundimi asaj pije kur të fin, vjen era e miskut, wa fi dhalike faljetanafesil mutanafisun, dhe në atër le të garojnë ata që bojnë gara prej besimtarve, wa mizaju hu min tesnim, dhe uj që ju ipet me pi atyra është prej ujt më të mirë, ajnen njëshrabu biha lë mukarrabun, nga burimi që pi në ta, ata të cilët janë të afërt me Allahum subhanu wa ta'ala. Pashtu Allah në e përmend banorët e gjennetit, thot, methelu lë gjennetit leti uajde lë mutteku në fiha, shembulli gjennetit që është premtu besimtarve atyre që kanë frikë Allahun, fiha anharun min main gajri asinin, kanë uj e cilit nuk i vjen era, nuk prishet uj, në thot gjithmon e ka atë shije, nuk ju prishet shije, wa anharun min lebenin, dhe kanë lumen prej qumshtit, lemje të gajjer ta muhu, thot Allahu azza jall, nuk është kur qumshti i kësaj bote e cila prish shijen, nuk ju prishet shija, wa anharu min khamrin ladhatin li sharibin, dhe lumen prej alkoolit të shisht
Nëse Allah Azza wa Jall vlet, se në atë botë nuk jep Allah Azza wa Jall alkool, ata cilët e kanë pinë këtë botë, nuk i jepet kjo alkool në botën tjetër. Se kanë pirë alkoolin e keq në këtë botë, e thot alkool çisht, do thot alkooli i kësaj bote nuk është i shisht. Andaj Allah Azza wa Jall thotë do t'i jepet atyre alkool i shisht, wa anharu min 'asalin musaffa, do t'i jepet atyre lumenj prej mjaltës të kullum, wa lahum fiha min kulli thamarati wa maghfiratu min rabbihim, dhe atyre do t'i jepet prej çfarë do fruti që dojnë ata, wa maghfiratu min rabbihim, dhe falje nga Zoti i tyre. Pastaj thot, a janë këta të ngjajshëm? Ki shembull që Allahu e bën për banorët e xhenetit. A është i ngjajshëm keman huwa khalidun fi an-nari, sikur ata të cilët e kundërta që do të rrinë zjarrin për gjithmonë, wa suqu ma'an hamima, dhe do t'ju jepet me pi ujë të vlum, faqatta ma'ahum, dhe ja kputë zort atyre mrenda kur e pinë ujin e xhenemit, që është përgatitur për ta. Allahu azza jalla e bën në Kur'an krahasimet e jetën e banorëve të xhenetit dhe banorëve të xhenemit. Thot Muhammad ibn Ka'bi radiyallahu an rahmatullahi alayh, se banorët e xhenemit i kanë pes lutje ditën e kiametit. Në katër Allah ju përgjigjet, të pestën i ambyll gojat. Thojnë Rabbena emettena thnetejni wa hitena thnetejni, o Zotë jonë, ti na ke vdek neve dyher dhe na ke ngjall dyher. Fa atarafna bi dhunubina, e na i pranojmë gabimet e tona. Fa hel ila khurujin min sabil, a ka rrugë për me dalë prej këtuit, me dalë prej xhehenemit? Allah ju përgjigjet, dhalikum bi anahu idha du'i Allahu wahdahu kafartum, ju e keni këtë vend në xhehenem për shkak se gjithmonë kur ju shlutë Allahu i vetëm dhe kur jeni thirrë që me adhuru vetëm Allahun, kafartum, ju keni pasbë kufër. Wa in yushrak bihi tu'minu, e kur jeni thirrë që me bashkë Allahu, ju keni besuar atë. Fal hukmu lillahi al-ali al-kabir, e kjo është gjykimi që Allahu i lartë ka bërë për ju. Pastaj thonë Rabbana akhirna ila ajalin qarib, o Zot, na jep neve edhe një afat të shkurt, në gjip da'wataka wa nattabi'i rrusul, t'ju përgjigjemi thirrjes tona dhe t'i pasojmë, t'i ndjekim pejgamber. Allah ju përgjigjet, aw lam takunu aqsamtum min qabli ma lakum min zawal, a nuk keni pas betu jo maharat kur keni jetu në botë se jo nuk do të keni përfundim, do të jetoni për gjithmonë, se dhuntitë juve gjithmonë do të vazhdojnë. Pastaj thojnë Rabbana akhrijna na'mal salihan ghayra alladhi kunna na'mal, thojnë Azat, po na nxirr edhe një herë në botën që kemi kalu, e të veprojmë vepra të mira dhe të veprojmë tjera vepra, jo këto vepra që kemi vepru, veprojmë veprat e mira, do të besojmë dhe të veprojmë vepra të mira. Allahu azza jalla thot aw lam nu'ammirkum ma tadhakkaru fihi man tadhakkar, anuk ju kemi pas dhon jetë mjaftueshme në të cilën ka mundësi mu përkujtuar dhe me kujtu ai i cili dëshiron me u kujtue apo me u përkujtu. وجاءكم النذير, انك يو كباسار يو وثيرسي, فذوقوا فما للظالمين من نصير, اترشيان قدنم تشكيمي برغاديت سي پر ظلمچار نوك كا نديمس. پاستاي ثوين ربنا غلبت علينا شقوتنا وكنا قوما ضالين, تنزات بو نيفا نا كباس موند ايبشي يون نا كباس مويت نا كان زير nga rruga e drejt dhe mi kon njerz të humbur. ربنا اخرجنا منها فان عدنا فانا ظالمون, ozat nan zirra dhe nihar nga xhenemit, na jep shansën edhe njëherë të veprojnë, e si të kthehemi dhe të veprojmë vepra të këqija, na atëherë për ime jemi zullumçar. Në këtë rast më të pesën herë Allahu ju thot ikhsa u fiha wala tukallimun, heshtni dhe mos falni, dhe më ju mbyllet e drejta, nuk ju jepet e drejta me folmë. Pastaj na flet pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, transmeton Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu an, thot pejgamberi yu'ta bil mauti ka hejëti kepshin emleh dhe junadi munad, se në ditën e kiametit pasit hin banor të gjennetit në gjennet dhe banor të gjehnemit në gjehnem, e bim vdekjen në formën e dashit zi dhe thirën banor të gjennetit, jahlil gjenna, o banor të gjennetit, feshra i bune me ndhurune, ngritën edhe shikojnë kushtu i thirë, fejakulu hel të arifune hadha, e pysin e për njëhni këtë dashin, fejakulune naam, të në pojë njofim. Në thotë e njofin vdekën, se Allah Azza wa Jalla mundson e shëndron vdekën në formë dashit, apo e njefni edhe e njofin banorët e xhenetit. Hadha al-maut wa kulluhum qad ra'uhu, thonë kjo është vdekja dhe këta këtë kanë pa. Thumma yunadi ya ahla an-nar, pasi thirr o banorët e xhenemit, fashra'ibuna wa ndhurun, ngrihen kokat e tyre dhe shikojnë, hal ta'rifuna hadha, apo e njehni këta? Fayaquluna na'am hadha al-maut, po e njohim, kjo është vdekja, wa kulluhum qad ra'ahu, dhe thojnë këtë e kanë po këtë, në thotë vdekën,
فيذبح pasaj thot pejgamberi mirët edhe therrët vdekja thumme yaqulu ya ahli al-janna pasaj thot o banorët e xhennetit khuludun fala maut wa ya ahli an-nar khuludun fala maut o ju banorët e xhennetit jet për hershme dhe nuk ka vdekje dhe ju thot banorëve të xhennemit jet për hershme edhe nuk ka vdekje thumma qara pasaj lezaj pejgamberi sallallahu alaihi wasallam wa anzirhum yawm al-hasrati id qudiya al-amru wa hum fi ghafla dhe kujtoja për heqavretën atyra njerëzve për ditën e dëshpërimit kur do të shikohet çështja do të kur të vdes vdekja wa hum fi ghafla ndërsa ata janë neglizhent wa hula fi ghaflatin ahli ad-dunya wa hum la yu'minun ata duke qëndruar në neglizhencë dhe duke mos besuar do t'i vjen ajo vdekja ndërsa transmeton në transmetimin tjetër në Buhari dhe Muslim nga Ibn Umar radhiyallahu anhu thot ka thënë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam idha sara ahlul jannati ila al-janna wa ahlun nari ila an-nar ji'a bil maut hatta yuj'al bayna al-jannati wan nar kur thënë banorët e xhenetit në xhennet dhe banorët e xhehenimit në xhehenam bie vdekja mes xhenetit dhe xhehenimit thumma yudhbah thumma yunadi munadin ahli al-jannati idha mirat vdekja dhe therrat e pastaj thirrën banorët e xhenetit o banorët e xhenetit la mauta nuk ka vdekje tash për ju oja ahlen nari la mauta edhe banorët e zjarët nuk ka vdekje fejezdadu ahlel gjenneti farahan e banorëve gjenneti ju shtohet gëzimi ila farahihim me gjith atë gëzimin që e kanë pas në më thonë gëzim bi gëzim fejezdadu ahlen nari huznen ila huznihim nësa banorëve gjenimit ju shtohet mërzi bi mërzi kur ta marrë në vesë se mon nuk ka vdekje nuk ka vdekje për ta dhe i risa kanë thonë disa prej selefet su kur t'ju thuhet banorëve të xhehenemit se keni me jetuar në xhehenem keni me mbet 1 milion vjet ishin gëzuar për shkak se kishin menduar një ditë ka me përfundu mirë po kur ju thuhet se nuk ka vdekje më për ju ai është dëshpërimi mbi dëshpërim të cilën ata kanë me jetuar siç kanë me pas atë gëzimin mbi gëzim besimtar kur ju thuhet se ju gjithmonë keni me jetuar dhe nuk ka vdekje për ju me kaq se përmendojmë subhanakallahumma wa hamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik